Modelja dhe influencerja e njohur kosovare Kader Kicaj po e djeg rrjetin me bukurinë e saj. Në çdo foto që publikon, ajo po reflekton pozitivitet, stil dhe mjaft sharm. Por me sa duket, kësaj bukurie duket se nuk po i reziston dot edhe këngëtari Gjesti. Duke hulumtuar në profilin e modeles shohim që ai ka pëlqyer çdo postim të saj. Të menjëhershme kanë qenë komentet e ndjekësve, të cilët e quajnë Kaderin si femrën ideale për Gjestin. Kqyre o bir çift perfekt ishit kan. Sa të mirë ishit kan bashkë. Kqyre ku e ke femrën tamon. Duhet të rrish larg asaj Egli Takos. Këto ishin disa nga komentet e fansave, të cilët e kanë këshilluar Gjestin. A mendoni dhe ju se do të ishin një çift perfekt? Lini komentin tuaj poshtë videos. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.